pari është Voj, Vojvodiç, oficer rezervë bashkautor në këtë vrasje. Edhe dëshmia e tij është unikale dhe për fat të mirë u bë pjesë e botimit të veçantë në vitin 1977. Pra, një nga oficerët që ka qenë, ka marrë pjesë në këtë masakër, me inicialet PM dhe mbiemrin Vojvodiç, ka shkruar, ka dhënë këtë dëshmi. Isa Boletini ishte në katin përdhes të shtabit të ushtrisë malazeze. Unë si roje kam pasur urdhër që ai të mos dalë nga dera. Në një rrethanë të papritur, kanë shkrepur armët tek ura dhe Isa Boletini ka provuar të dalë në ndihmë të kreshnikëve të tij, por unë e kam plagosur duke e goditur në duar. Pas ja 10 minutave ka ardhur Nikolla Gjilasi, babai Milovan Gjilasit dhe ka shtrirë 5 herë në të. Ai i ka grabitur Isës pushkën dhe revolverët që mbeten afër duarve. Dhe kjo është një dëshmi unikale. Edhe pse u realizua një vrasje masive dhe pak ka kuptuar në atë kohë se çfarë ka bërë, nuk ka vlerë të vogël fakti që vetë Vojvodiç i shpreh pendesë. Unë shumë vonë e kam mësuar se kë kam plagosur. Sot pendohem shumë se çfarë mëkati kam bërë, po ju rrëfeva se nuk jam fajtor. Unë kam qenë vetëm një oficer që zbaton urdhra. Urdhri ka ardhur nga lart. Këtë krim e kuptuam shumë vonë. Fajtor është përfaqësia franceze, qeveria dhe mbreti i Malit Zi. Akuzë më të rëndë se kjo nuk ka. Nuk ka akuzë më të rëndë. Qeveri, përfaqësia franceze, qeveria dhe mbretëria e Malit Zi. I fajson vetë oficeri malazez. Vojvodiçi ishte dhe mbetet një profil i ulët zyrtar publik, por dëshmia e tij është shumë e rëndësishme, shumë e rëndësishme. Malazezi Milovan Gjilas, një shkrimtar dhe politikan me peshë gjatë regjimit komunist në Jugosllavi, sjell një dëshmi unikale Nikolla Gjilasit, njeriu që kishte vrarë me dorën e vet Isa Boletinin. Pra, ne kemi Milovan Gjilas, një politikan në Jugosllavi që njihej në Shqipëri në atë kohë, ishte një anti-shqiptar, njihej, por ai rrëfen dhe diçka më të rëndësishme për ne shqiptarët, që babai i tij, pra babai Milovan Gjilasit, Nikola Gjilasi, kishte vrarë me dorën e vet Isa Boletinin, kishte qëlluar dhe kishte vrarë me dorën e vet. Falë talentit të tij si shkrimtar, pra Milovan Gjilas, ai ka rënë në hise të vizatojë armikun duke përshkruar me nota admirimi. Shikoni se si e përshkruan Isa Boletinin një armik. Pra, babai i tij i ka vrarë Isa Boletinin dhe si e përshkruan i biri. Beteja e Isës me ushtarët e tij vullnetarë nuk kishte vazhduar shumë, pavarësisht heroizmit të rreptë të shqiptarëve. Nga kjo goditje kishte rënë udhëheqësi i tyre dhe besnikët e tij të devotshëm. Njerëzit më të afërt të Isës ishin likuiduar, ndërsa të tjerët ishin shpërndarë në të katër anët. Isa Boletini ishte vrarë, po kishte luftuar trimërisht, madje për një kohë të gjatë, pavarësisht se kishte mbetur i vetëm në rrugë të madhe. Ashtu i plagosur ishte ngritur në gjunjë dhe sado që nuk kishte fuqi për të mbajtur pushkën, qëllonte me revole që të paktën të vriste ndonjë prej armiqve. Përpara se të jepte shpirt. Babai im ishte turrur me vrap drejt tij dhe shqiptari i pamposhtur e kishte kaluar revolen në dorën e majtë, por nuk kishte pasur kohë të hapte zjarr. Një ushtar e kishte vënë në shënjestër dhe Isai kishte rënë përdhe. Babai ishte afruar me vrap, kurse Isa e kishte vështruar me sy të mëdhenj e të përgjakur. Kishte thënë diçka në gjuhën e tij amtare dhe në atë çast kishte dhënë shpirt. Çfarë dëshmie, ha? Ba. Çudia vjen nga historiani anglez Joseph, Joseph Swire, prapë dhe ky një historian me shumë kontribute për historinë e Shqipërisë, ka ka shkruar një libër me shumë vlera, ë por ky është furnizuar me një letër nga Edith Durham, që e ka dërguar në 10 korrik 1928 dhe e zbuluar në arkivin britanik nga studiuesi i njohur i kohëve të sotme Bedullah Destani. Ë aty tregon për dëshminë që i kishte dhënë Qazim Kastrati për vrasjen e Isa Boletinit. Në atë kohë Kastrati ishte fëmijë, por kishte qenë dëshmitar okular i masakrës. Kjo është një dëshmi tjetër. Edhe pse Kastrati e ka rrëfyer me sinqeritetin e një fëmije, ngjarja vjen me shtrembërime nga Swire, nga historiani anglez. Nuk dihet kjo pse. Në librin e tij kjo histori kalon me tre rreshta të cilën anglezi më shumë i ngatërron detajet se sa i sqaron ato. Ai shkruan se malazezët provokuan një grindje dhe më shumë hedh dyshime për prezencën e Boletinit në Podgoricë se jep detaje për masakrën për cilën Qazim Kastrati i ka dhënë detaje më se të vlefshme. Ja pjesa e letrës së Kastratit që Joseph Swire nuk e ka parë të arsyeshme ta vendosë në libër, por këtë e zbulon Bedullah Destani. Një grup malazezësh pasi hasin një grup malazezësh hasin në dy prej djemve të Isa Boletinit pranë urës. I ndaloi dhe u kërkoi të dorëzonin armët. Ashtu si gjithë të tjerët në Mal të Zi edhe ata mbanin lirisht armë. T'i kërkohej dikujt të dorëzonte armën ishte fyerje e madhe, prandaj dy djemtë refuzuan. Malazezët u përpoqën të flasin me ta dhe pas kësaj krisi pushka. Njerëzit e tjerë të Boletinit ba, bashkë me Isën erdhën. Për t'i shpëtuar. Filloi një betejë e madhe. Boletinët mundën që të grupohen në një vend prej nga ku mund të mbroheshin, por mbetën të rrethuar nga malazezët që ishin më shumë në numër. Lufta zgjati rreth 3 orë. 3 orë ka zgjatur kjo. E jashtëzakonshme. Më në fund malazezët përdorën një mitraloz dhe i kositën të gjithë 9 vetë gjithsej. Pra, në një dëshmi del 9, në një dëshmi del 8. Kjo është ngatërresa. Nuk është ngatërresë nga mua, fal Zotit. Ë tani kemi një element tjetër që me të vërtetë është e veçantë. Arma që vrau Boletinin një trofe i rrallë. Ë se sa kishte rëndësi vrasja e Isa Boletinit e tregon një trofe që ndodhet ende në shtëpinë e familjes Gjilas në Beograd. Sot në Beograd, në familjen Gjilas, ndodhet një pistoletë. Nikola Gjilas, babai i Milovan Gjilasit, pra ai që ishte një nga autorët e vrasjes, që qëlloi me pistoletë, ë dhe këtë armë nuk e përdori më. E ruajti në shtëpinë e tij si trofe, pa e ditur që i biri Milovan Gjilas do të bënte karrierë si sekretar i Byrosë Politike dhe zëvendëskryeministër i Jugosllavisë dhe një nga bashkëpunëtorët më të afërt të Josip Broz Titos. Në këtë mënyrë arma që vrau një shqiptar, Safi, dhe simboli i rezistencës, do të ishte më shumë se një simbolikë, ishte një mburrje për këtë familje. Pra, familja Gjilas, armën që vrau Isa Boletini e ruan në shtëpi si një armë që ka vrarë njeriun shqiptarin më të rëndësishëm, Isa Boletinin. Gjilasi i riu, pra shkrimtari dhe zëvendëskryeministri, e ka derdhur me fjalë të të zgjedhura përshkrimin për heroin shqiptar. Dëgjoni se çfarë shkruan ai. Babai kishte marrë mauzerin e tij gjatë të gjatë me dorezë të stolisur argjendi dhe e kishte ruajtur si kujtimin më të shtrenjtë. Për çudi dhe ne fëmijëve na vinte keq dhe ndjenim hidhërim, prandaj kishim mbajtur zi për Isa Boletinin, fëmijët. Edhe babait i vinte keq, megjithëse ai ndihej krenar që Isa ishte vrarë prej grupit të tij. Ky ishte një pikëllim i veçantë, ishte më tepër një admirim për një hero sypatrembur të Shqipërisë që kishte luftuar deri në fund në një fushë të zhveshur në mes të rrugës së madhe, pa iu lutur kurrkujt dhe pa falur askënd, ashtu drejt në këmbë, i pambrojtur. Admirimi për të bënte pjesë gjithashtu në pikëllimin tonë. Admirimi për të bënte pjesë në pikëllimin tonë. Çfarë janë këta serbët, më? Në qoftë se një njeri duhet të vdesë, do të ishte mirë të binte ashtu siç kishte rënë Isa Boletini. U kujtoftë përjetë nga ata që e panë dhe nga ata që dëgjuan për të. Shumë më vonë, ne i patëm treguar babait dhe e ngacmonim për këtë, se kishim lexuar që Isa Boletini kishte vdekur në Shkodër. Babai nuk e pranonte një gjë të tillë, po për të nuk kishte aq rëndësi, nëse ky kishte qenë Isa Boletini vetë apo ndonjë nga oficerët e tij. Kryesore ishte që shqiptarët kishin luftuar në atë betejë dhe sidomos prijësi i tyre, që nuk mund të ishte njeri tjetër veçse Isa Boletinit, ishte vrarë. Babait i kishin thënë se ky ishte Isa, dhe kjo mjaftonte për të. Fakti i rënies së tij ishte provuar për jetë të jetëve në zjarrin e pushkëve. A e kuptoni çfarë bën serbi? Pistoletën që ka vrarë Isa Boletinin e ruan në shtëpi. Kjo është dhe e quan për nder, për krenari që ka vrarë një shqiptar si Isa Boletini. Në vitin 2014, të gjitha agjencitë e lajmeve, gazetat dhe televizionet publikuan një lajm që kishte lidhje me vrasjen e Isa Boletinit, ë që nga ajo kohë 98 vjet më parë. Instituti i Mjekësisë Ligjore në Universitetin e Strasburgut konfirmoi se eshtrat që qenë dërguar atë që ishin dërguar në në këtë institut për ekzaminim ishin të Isa Boletinit. Një foto të Isa Boletinit, ju lutem. Isa Boletini kështu u varros tre herë pas vrasjes në Podgoricë. Herën e parë me një ceremoni çuditërisht masive, në cilën Nasuf Dizdari nga Shkodra mbajti dhe një fjalim, dhe që nga ajo kohë rrodhën shumë ngjarje dhe jo vetëm nderimi, por edhe përmendja e emrit të Isa Boletinit cilësohej krim. Për vite dekada varri ishte braktisur, askush nuk shkonte atje, madje ai quhej varri i humbur. Në vitin 1973, gjatë kësaj kohe, që njihet si liberalizimi i regjimit të Titos ndaj Kosovës, u bë kërkesë, kërkesa e parë për kthimin e eshtrave në vendlindje. Falë përpjekjeve të familjarëve dhe studiuesve, varri u zbulua dhe më 15 nëntor të vitit 1979 u krye zhvarrimi i kërkuar. Në fakt, këtë proces e shpejtoi dhe projekti i Bashkisë së Podgoricës, ngaqë në tokën ku preheshin eshtrat, do të ndërtohej një park. Bashkë me eshtrat e Isa Boletinit u nxorën dhe eshtrat e shtatë të vrarëve të tjerë të masakrës së 23 janarit 1916. Kishte dy fakte që vërtetonin se ato eshtra i përkisnin Isa Boletinit. Epitafi mbi gurin e varrit, por edhe mungesa te eshtrat e gishtit të mezit të dorës së majtë. Edhe një herë, në qoftë se të lutem regjia, një foto ku paraqitet dora e majtë e Isa Boletinit, ë gishti i mezit i dorës ka qenë i prerë përgjysmë. Sipas familjes, Isa e kishte prerë atë gisht në moshën trevjeçare me sopatë. Gishti i mezit aty nuk dallohet, po gishti i mezit i Isa Boletinit, domethënë, është i prerë përgjysmë. Tre vjeç ai e kishte prerë me sopatë. Eshtrat u vendosën. me kujdes në një arkë dhe u varrosën në një kënd të oborrit në xhaminë e Mitrovicës në fshehtësi të plotë. Muhamet Shukriu, Latif Berisha dhe Asllan Murati ishin tre persona që betuan me njëri-tjetrin se nuk do t'ia tregonin askujt këtë sekret. Kjo e fshehtë u mbajt deri në çlirimin e Kosovës për të ndërtuar një memorial të veçantë.